Skema e ndihmës ekonomike akoma nuk është implementuar, ndonë se pretendoi se në pranverë të ishte gati. Drejtori i ndihmës ekonomike në Bashkinë Shkodër, Shkëlzen Mustafaraj, tha se qarku i Shkodrës i ka përmbushur të gjitha kriteret për nisjen e sistemit të ri, e megjithatë duhen pritur çarqet e tjera, të cilat kanë ngecur në proces. Megjithatë, Mustafaraj cilsoi se këto vonesa nuk penalizojnë familjet dhe individet përfitues të ndihmës ekonomike, pasi vazhdohet me sistemin e mëparshëm. Për qarkun ton, ky sistem në anën formale burokratike të aplikimit ka përfunduar prej më shumë se 3 muaj. Dhe ne kemi në bashkin ton, rreth 5.000 aplikime. Kur në skem, aktualisht, kemi 3.744 familje. Mirë po, ky sistem duhet fillohet që nga pranvera, duhet hyte në fuqi ky vendim, por për arsye teknike që në disa qarqe, administrator dhe administrata nuk e kanë apliku, nuk e kanë përpunu sak informacionin në intervist, kjo ka bloku gjithë sistemin. I pyetur lidhur me nivelin e varfërisit, cili pasqyrohet dhe në numrin e përfituesve të ndihmës ekonomike, Mustafaraj tha se është arritur të reduktohet elementi abuziv falë sistemit online, e megjithatë nga viti në vit, numri familjeve dhe individëve, pjesë e skemës është thuaj se i njëjtë. Në vit ne kena pas zvoglim të theksuar të numrit në ndihmës ekonomike. Kjo ka ardhë për arsye se nga ana administratorëve është ngulmu dhe nëpërmjet sistemeve online nga muaj janë zhvesh nga skema rastet abuzive. Sa i takon shifrave, deri tani në Bashkinë Shkodër kanë aplikuar 5.000 familje për të qenë pjesë e skemës së re, ndërsa aktualisht në skemën e ndihmës ekonomike dhe përfitues të përmuajshëm janë 3.744 familje dhe individ.